2000 vjet kishat kanë mbetë në botën islame, si janë shemb. U futën serbët Kosovë, apëton, një vjet e gjysëm, rëzohen me qindra xhamia, në Bosnjë me qindra xhamia. Kush është më tolerant? A islami, a krishterizmi? Ata janë krishter. Andaj toleranca, islami tolerantë që ofron është maksimale. Madje asnjët demokratike, liberale, evropiane nuk mund t'i afrohen në tolerancë. Por, a do thotë kjo që na të shojmë pen parimet tona? Jo. Unë besoj se do pashkët janë parim fetar i gabum, rasti konkret. Andaj nuk mund t'a uroj, pse do t'isha dyftyrsh, do t'uroj ty një gjë që unë mendoj që është gabim. Si kurse kjo i ngjan, për shembull, nëse jeti duke u mbyt, me thonë t'i gëzuar. Çka do të thoje mu? Tallësh ti me mu. Andaj, për shkak të frikën nga dyftyrësia në qendrim ndaj teje, unë nuk ta uroj. Por ndryshe, unë nuk më pengon, është llavgoje të them dy fjalë urime festat. Ose qofshi gëzuar vazhdimisht me të mira, se ti mund t'i urojsh urat pa e përmend festën, për shembull, ka mundësi asnjë mekanizëm të krijosh. Dhe qofshi të gëzuar Lora fjalë. Po. Qofsh gëzuar me të mirat e Zotit vazhdimisht. Pa ja caktuar pse me rastin konkret. Pa ja uru, domethënë, atë që ai e beson që është gabim. A më thuaj kjo neve na ndalon, nuk duhet të jenë dyftysh ndaj teje, duhet të jemi sinqert. Edhe nëse ti e kupton sinqeritetin tim, do të jesh më i afërt me mua sesa kur të kuptosh se unë nuk e besoj atë ata urrej. Sikurse më bën ti mua. Se domethënë civilizimi perëndimor krijon dyftysha. Kjo janë maska, unë nuk duhet të kem me maskë me ti. Unë jam besimtar musliman që besoj se Isau, Jezusi që ju e besoni, ka qenë njeri. Dhe nuk ka pësu, do më thonë, atë rinjallin e ti, si që ata në pashke paraqesin. Andaj nuk guxoj me ta urua, mirë po hinë shtëpi të re, po shë hinë shtëpi të re, ta uroj. Ble makinë të re, ta uroj. A pëtonë, kinë një darësëm, ta uroj. Se janë gjëra konkrete që i besoj që janë gëzime. Ama këtu nuk mund të më thon. Ai që është thot i natçore, ti në çfarë do gjuhë foli edhe uroja ai përse i ka me të urrejta. Nuk bëhet, më thon që më mirë me qen çel, domthonë e qartë se sa domthonë të jemi dy ftyshë në panimet tona me ta.